pessoas de Cabanas. Não? Cabanas. Nem Bobby, nem Zé. Pessoas de Zé Pinto, seriam vossos filhos e Bobby tinha uma da escolha de dar para a minha vida, para ser. Amor, vai eu, vai eu. Lei e qualquer um só tem chás tudo a primar. Amor, olha, vai-se me queixar de duas vezes, está de cabeça turista, achei. Turista, não. Das flores, o que é bom, né? Das flores, o que? Para que de tal, a estudiar a Thomas Dürr? Todo. Que me dá tudo, que me dá tudo o que é máquinas. Que sai da área de jogo de máquinas, cara, vai, na espelha, não? De ser flora. Camprila, né? Se por, e aí, de ouro, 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 de Asi makin? Asi. Nuk dia orang Yusuf kau kagak makin? Iya. Kak, keluar ini sen, di Fristro. Iste, tu keluar dari tim. Tim lo, belajar shot di Premier League. I kau jadi borak, iste tu bisa. Si, yo kau kau keluar je, tu ni ada. Orang ni kau pas. Ni cang. Bot te tuksne. Tuksne masa, kisah kau kau kagak lepas. Eu am grupul ce de mă am eu că și arma? Topă, tu. Eu am grupul ce de mă ne așa de pe curea mesit, si uși pe curea meșenia, si nu nici am rămas în ești. Ale, stai mă că n-a dat. Până în gerea mă chipul de la școala, e hipa mas șofieres, mas pasageres. Pra eu hipă direct? Topă. Ai aici la arma? Urdă? De la aici la arma? Bă, u si adu mas matins, ale, în gace x-a în care e șofieres, si adu mas matins școala, mas pasageres për e të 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 edhe i kërkua folje, mërë edhe ule më të në me të një ules si e kohë më si nga më këtë të ka përda zera dhe ka shku ka i të makinë në moment i kam drejtuar orë jo drejt i po si për kabinës makinës më të thëmë kam gjuhet 2-3 herë ashtë më zga poshë, nuk e më një njësë sa fix. Edhe i kam ullin të. Ju kam atë telefonin, si mos komunikurin ju kanë. Kam hip për makin me ta. Ke marrë për sa telefonat? Një telefon. Një telefon? Po. Vedëm një telefon kishë në dytë? Vedëm një telefon. Ju kam atë një, nuk e pisa kishë. Kujt të ishe telefonin? Telefonin e kam pasë e i vajta. Po. Ma ditë një atë, nuk e kërkove telefon? Po, i kërkove, sa shkere një dhe shkere. Po. Si e kërkove që të pasë të tjetë? Nuk kam ti edhe më po një meshenja, se i thashe ti telefonin e më po një meshenja. Dija ngisht? Ja. Qëpa një e pizat? Që kisht, angisht? Angisht. Po si u kuptuar? Meshenja. Meshenja. Edhe, kam hipë makinë me ta, arën e kam pasë më shumë bërështim, me thësh e kënë fëllje dhe fjallë, edhe drejtim të këti shofjeri. Po. Edhe e ministrë drejtim shkullës. Më ka kërku kjo vajza disa njëra që të ulli armë, në mësja drejtë e se thënë të nuk mundet me gërë makinë një armë mas boke. Po edhe këta meshenja në thëshën? Po, po meshenja. Edhe jemi njësë një ashtu, dhe e kur këna armë shkara të prejta. Jena atakuar me disa makina fuks. Po. Asi gjo këna para kërku, në kërë para kërku, kështu. Më shkara të prejta, sa jemi fut në asfalt, ka vazhdo të dujë rrishë të si makinës shoferi. I tha që më kene problemi, i tha që i tha kësa i me shenjë, përsa ku këto vamë, da ke përësyshe, i foli një qka dhe kjo vojë za për rrimin e sigurimit. Pa. Edhe, i tha që më kene problem, i stu, ti probleme e mërë, edhe më përja i në vajdo, e që i durë për dhjetë, edhe u një tash për i si më dhjesë të mërë. Kemi e që në pak, shko? Mëshatën, atër e mëshatën prejkat, po kërë e sëtëllë mëshatën prejkat, nuk e një fiksi që këtë të po atër të ka po frena, edhe po atër të të mjët me armen. Në atë moment, sa ka po frena, po atër të si o dhe prej e dhejë, nga frika se punë që bote e kam rëna. Gjatë përklasis së makinës, si apo të makina, kam rëna po atër që këtë vajzën.
dhe si e keni vrarë pranësh? Po atosh. Si ta tregoj mekanizmin? Po. Momentin e përplasjes së makinës, po bashkë se më ishte ndonjë kresi është ja që kontrollon momentin kur e kanë çelur këtë ndropa. Ka kjo makina të utilizje, ku në kashkë e bërë, edhe poshtë e ka të ndikimur. Nuk e poshtë është një gjëra me nukëshin të dy gritë në agivarësi, edhe poshtë e rrallë kjo, e dita se bërë. E kuptova. Në atë moment, kur ka në makina, kam dalë prej makine, ka gjerë atletja, si kam pas vreshën në atë makinë, orën atë, edhe kam dalë nga gjami i njerës makinës, kam cilë dukë, po është të njerës për bollë dhe edhe për ishën distanë së kapitje, si ishën duke për në mëtje. Kam hipë si për rëzumë së aty, kam hipë një kanal, ujë, kam shku në drejtim për e kalinë. Sigur e o shpikua o thuj se ishë një sa mjetër, që e pasë mjetër një qëka tjilë. Kam pa një djallë me ato cili po parkë në drejtim shkodërës, i kam kërku që të mjetë dhe dhe ure e njësë, dhe ku shku në të e kërësi, ka në anë, ka ma në ato në pa ozë basë. Ma në kështë të eshë? A ditë kam pas një tri në të verë, mos ka bosh, allë po e gjinësa. Pra e më zë verë dhe i fa gjinësa. A u dëmë duat gjatë kohës e në dhe kërë që dhe në kështë në bëtë me gjatë, me marë dhe ujë? Me gjatë, vetëm me gjatë ujë dhe këtima, më në isha po pak ka kam ka nëndër për makine, në gjuhë po është isha i kam me gjatë. A në balë në ishe të shkundra? Gjatë. Po me baltë apo me ujë të bëtë? Po me ujë, kur futa në kanat ujë të atë si për rrugës makinë, sa të jam bërë me ujë, kam për tjetë për të dhona deri në gjumë, si më zhushin, se ishin, se kishtë edhe një lona që më këllë plakën e me ujë, i kam për tjetë isha zboa, në të kohë se dhe atë tjetë njerë, këtë makinë tjetë në jetëa, edhe kam hipë matër në këtë vëllë, kam shkunë në gjore. Në këtë djali, me konstatoj një njënë e baza kontë një zbafur. Po, faktike, për këtë djali të tha, ha, po këtë atë jetë tjede, se kur u bërë me këtë djali, nëse pa da e ka tjede, njërë në tjede prej bërë. E sa që isha i ka në atë, sa që tu i hujë në më shplika tjede, a e e po. E sa që më njërë për e vëllë e këtë, në pau, së më thanë e gjore. Unë një mund është, ku kam arë dhe në gjore të të kam gjithë shteta si të tumi i cili ishtë më të përë. Edhe, pas ka rëllë në aksident, thamë, për këtë gjoni si ishte të i kam atoni, po e thashtë që e aksident të të kena ne sigur 2 minuta, 3 minuta po e aty, edhe janë janë njës me ta në drejtën shkodrës. Kam shku dhe të ure e njësit të ta, aty thamë, me këtë gjoni, dhe ure e njësit, nuk ka thamë të tegë nuk mund me gjumë aposhe dhe kam me ka të një. Unë kam me ne i to, jam ullë atë, aty kam hip një makinë rrasë në super. Se po, të djali një të rikonët? Ja. Me po, si së tyre dhe mund të njërë po. Gjatë gjithë kohës, sa zjatë një rrëgjë? Më thëmë, dhe të shumë atë një të. Ja se ko, dhe të fare ma vetë, da i jetë në TV, si kejme. Po. Jena i detajë, ku është këtë djali? Na i ishte, si e kështë e jemë? Ky ishte e nga fshati plan. Por, fakti e emri nuk jemë. Pra da fatë të me manë? Po, pa fakti e jemi sigur s'ma ka fatë të nuk jemë. Pa. Në të i? Unë i kam vanë një emër kabu. Si? I kam vanë një emër kabu, nuk i dashë. Pa, pa. Ma ne i kam shku të kurë e mesit, aty kam i një fristro atë rastë. Nuk e një isha. Profesor, nuk kam marë, deri në tri. Në tri kam shku një atë matë dhe njërës të një. Kam fjetë atë matë atë, nese dhe shase ti kësha për nuk a qenë shakmike. Telefonin e ty në duhet asë në dhe e kam pasë në gjashë kësa e kohë. Edhe, i ishte polici do kohë rrugën. Kam nejtë atë në përshkodër. Kam shku një rrëpë ka ora dhe e nësë kërbosha, kam të taku shteta si nërmësit në vijan. Edhe, i kam kërku që të amjen me telefonin, po ashtu si shta zërën të kërurë, edhe, e kam atë përfëllimisht, me e qëllim, kam i prej atë, i kam atë 5 një jetë, kam i ke mbrak, në grunë të më falë, kam i ke mbrak, kam e atë me atë në grunë, prej në grunë, njësët, ka po prizimë.